Dhe shikuesi nderuar të RTI-s, vazhdojmë tutje me pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni, musafirin në studio, e për sot e kemi të ftuar Fuad Ramiqin, përshëndetje miserve. Mirësivje. Atëherë nderuar, kemi shumë tema me diskutuar nëse na premton ku sigurisht, aja që po ndërsoj me ditë ku mbet Fuad Ramiqi tash sa ku. Fuad Ramiqi ka mbet aty ku ka qenë, gjithmonë, domethënë gjithmonë në kontekstin e mbrojtjes të parimeve të tij personale, të mia personale, edhe në aspektin e mbrojtjes së kauzave dhe vizioneve që unë kam para pasë, që jam kanë lidhur drejt për drejt me ato kauza. Asgjë s'ka ndryshuar rreth nga une, ka ndryshuar gjërat, ka ndryshuar rreth meje. Domethënë të gjithë ata të cilët kanë qenë ose direkt ose indirekt kyçur ose në bashkë veprim, pak a shumë një nërgu nga kauzat, unë e kom gjelë aty edhe, ndoshta ju duket pak si vetmuar, por jo, ende vazhdojnë kauzat, vazhdojnë vizionet, unë vazhdoj me punu, vazhdoj me leviz, që ndroj stoik aty, mendoj që her do kur do, ajo që unë e kom trajtu gjithmonë, që e kom prezentu edhe që e kom brojt, ka me fitu. Pra, tha që Fuad Ramiqi është aty ku ka qenë, por angazhimi juaj politik, të paktën nga jashtë, ne nuk po shohim që ka ndonjë angazhim. Unë pak a shumë ju thash që rrethonat rreth meje ka ndryshuar. Asgjë nga unë s'ka ndryshuar në aspektin politik. Unë vazhdoj të merrem edhe me politik, po me politik ndryshën nga politika aktuale ose politika që bëhen këtu. Dhe në sferat e sigurisë, jam musafir në analiza, në edhe jashtë Kosovës, jam i ftuar në debatet të ndryshme. Fatkeqësisht, politika që bëhen këtu janë politikat pak a shumë të kurzuara, janë vazale, janë të interesit, edhe pse partia politike është e definuar si grupi interesit, por megjithatë në Kosovë në kohët e fundit, domethënë ekskluzivisht bëhen politikat pak a shumë servile, vazale, të interesit personal, mos thom edhe grupor. Apo lënë të kuptohet kjo se njerëzit që ju rrethon ndikuar ju tratuan? Jo, nuk kisha thënë që mu më kanë tratu, mu s'u më ka tratu askush. Ato, si cili njeri që e zgjedh rrugën e vetë, ai edhe jep përgjegjësi për vetë vetën dhe ndryshimet kanë ndodhur te ata, jo te unë. Të këta. Pa dyshim. Por keni pas një parti që keni qenë pra një kolektive, keni formu partinë dhe keni pas një angazhim politik përbashkët me disa kolegë të juaj. Po, fatbarsisht, do me thonë ajo ka qenë, ai ka qenë suksesi më i madh, ta quaj ashtu në karrierën time, prej sa i njohë vetë vetët, edhe pse jeta ime ka qenë shumë dinamike edhe ka pas ngjarje të jashtëzakonshme prej atyre të luftrave edhe të politikës edhe të sigurisë edhe sfidave personale, po gjithsesi Lëvizja Islame Bashkohu ka qenë në suksesi më i madh i ime personal, edhe fatkeqësisht, domethënë kjo shoqëri ose njerëzit në këtë shoqëri edhe pushteti e ndalun si lëvizje. Murën masa jo adekuate dhe jo njerëzore, mu thëmë jo demokratike, sepse me demokracinë të s'ka të bëj fare, se demokracia është larë nga këtë vend, ka vetëm fjallë boshe për demokracinë ose për aspektin e liberalizmit e gjera gjërave. Kështu që agjurëmet e Lëvizjes Islame kanë ngelë, janë prezente, kanë me ngelë edhe me dekada, edhe mu thëmë shekë. Lëvizja Islame Bashkohu ishte shkak që u arrestuat, u burgosët? Pa dyshim, më të i ka pasën, nuk ka qenë veç Lëvizja Islame Bashkohu. Në pytje kanë qenë edhe aktivitetet e mija më heret, ka qenë revanshizmi dhe hakmarja ndaj liderve politik të cilët e kanë propagu një politikë absolut anti-islam edhe anti-personale nga me qysh nga lupta edhe pas lupta, dhe më thonë radhitjet e mija, qëndrimet e mija dhe e curia ime personale dhe profesionale dhe politike e ka bo që ata të gjojnë shkas të hakmerën dhe i meje, sepse asë njerë nuk më pranur të jam
pjesë e servilizmit ose vazalitetit ose interesit të dikujt ose të diçkapit që është ka të bëjë me interesin material ose personal në Kosovë. Pra, po thuaj që problemet mesqysh dhe disa liderëve kanë filluar qysh në kohën e luftës me Farkun? Pa dyshim që radhitja ime ka qenë e dukur, e mirë, e sigur, e drejt, edhe sukseset e mia dhe jeta ime në përgjithsi gjithmonë ka qenë binar të duhur të drejt sinqert. Nuk muj me thonën që ka qenë ndonjë ta qujmë kundërshtimi madhë, po ka qenë thjesht kundërshtimi koncepteve të cilët e kanë pru një gjendje që ata kanë pas mundësi si kundështar, edhe politik, edhe institucional, edhe profesional, të hakmerën ma vonë edhe të gjenë shkase që bilum edhe të fabrikojnë shumë gjëra të cilet fatkecisht asë njerëzve ma tërtë nuk ju bijën e mendje daj personave të tjilë që vërë që jemë. Me shpifje e intrigat të ndryshme. A ju friksojnë ashtë më thaë që me burgosin tuaj që të vazhdojnë politikën afo angazhimin tuaj politik në Turqi? Fat barësisht mu nuk më ka friksu, askosh nuk mundet me më friksuën, e kom dëshmu që nuk mundet me më friksu askosh, nuk ka mujt edhe më heret, edhe kur kanë qenë rëthonat të ndryshme, nuk mundet edhe sot me më friksu as nesër, as njëherë. Nuk ka mujtën as me më josh, do me thonë, as me mjosh, po nuk kanë mujt as me mpru me një gjendje të servilizmit ose vazalitetit për do interesa edhe ofertave që ata kanë pas jo personal me emra, nuk du politika dhe pushteti, as njëherë nuk umra në gratësken e tyne dhe nuk jo mdërzu dhe nuk do të bëja gjë, as njëherë atë punë. Gjatë angazhimit tuaj, dhe më thonë, politikë në Kosovë, ka pasu diskriminim të vazhdueshëm të komunitetit të shumicë mëslima në Kosovë, këtë diskriminim për vazhdojnë edhe sëtë. Se shifë një këtë? Nuk mui me thonën që ka pas diskriminim ose s'ka pas diskriminim. Krejtë politika e mbas luptës ka qenë orientu me ndaj një luptë të pushtetit ndaj islamit në përgjithësi, po sidomos ndaj edhe muslimanve. Fatkesisht ja kanë arritën që shumicën absolute të muslimanve, prezve të tyre, institucioneve, t'i friksojnë edhe t'i bini një pozit, jo lakmus ose një pozit, a që imë është të servile edhe vazale. Edhe ajo politikë vazhdan edhe sot, do me thonë, edhe ka me vazhdu edhe nesër. Edhe për atë arsye që i shumë sukseshëm rrugën teme edhe vizionin tim, që asë njëherë nuk jom friksu ose nuk kom hezitu të mbrojt qëndrimin teme dhe të mbrojt kauzën edhe islam, edhe profesionale, edhe personale, integritetin teme personal, dhe do të vazhdoj edhe tutje të bëjtë. Për dalim nga ju dhe disa të tjerë kolektë juaj, me protesta në rrugë, në këtë kohën që pojtojmë, po është një opcion tjetër pra punimi nga branda qëtësi pa zhurmë, pa protesta? Po, fatkecisht, te kë korpusi maj madhë musliman, dhe më thonë edhe prisit, ka egzistu një kompleksi inferioritetit edhe sot është i shfaqër edhe më shumë, dhe më thonën, që t'jonë me opcionet ndryshme të dalin, po gjithë mund të e pas parasysh interesin e vetë personal. Protestat janë gjëra që janë matë sukseshme gjithë mund, do me thonë edhe gjdo musliman ose gjdo njeri që mëndon që ka uzën e vetë ose ka uzën e drejtë, që opta jo edhe profesionale, më thonë edhe politike, po edhe në këtë pyte që e botë edhe islame, asë njëherë nuk do ta mund ta mbronë ka uzën e vetë nëse aj bashkëpunon, punon, korespondon ose bëhet pjesë e pushtetit i cili është absolutisht në funksion të një shteti, sukur që është i definun të ne laik ose shoqëri laike ose demokratike ose asnjëherë nuk do të ketë sukses. Vetëm ata që do të mbrojnë kauzën e vetë dhe që do të dinë, vetëm Allahun edhe Islamin si pikë referuese, në fond ata do të kenë sukses, pa morë parasysh nga përsekutimet, pa morë parasysh nga diskriminimet, gjitha këto kanë mushuen herdo kurdo edhe kanë me qenë në shërbim të transformimit ose të adaptimit të tyre personalisht, po edhe të kauzave edhe të Islamit në ligjet e tyre që ata i bërë.
E cilon është zgjidhja? Zgjidhja është të ndjekim gjithmonë drejtsinë edhe të përfaqësojnë ato cila është e drejta e tyre, pa mohushme, edhe hyjnore, edhe njerëzore. Do me thonë të luftojnë vazhdimisht për ata të cilët jonë ata, jo të transformohen në diçka tjetër për të bëhat punë. Qysh ata mendojnë? Keni qenë angazhuar në disa parti, do të thotë, pej pasuktës e deri më sot, pse keni ndryuar partitë? Edhe kjo është komentuar si gjë ju ndoshta e lakmueshme tek një pjesë e gjymatit apo e shoqërisë në përgjithësi. Po tashti unë çështë e vërtetë unë veç një partie kam qenë bashk formu si një partie. Domethënë çështë e vërteta. Cila parti? Ajo ka qenë Partia e Drejtësisë. Nuk keni qenë në LDK? Në LDK kam qenë tërthorazi vetëm në aspektin profesional një dy vjetë e angazhu me Blerim Kuqin edhe me një në aspektin profesional të e pas parasysh që mui me dhonë diçka në atë kontekst. Kurse Lëvizja Islame Bashkohu, kur është formu Lëvizja, është ka qenë shoqëri civile. Dhe si shoqëri civile kena vepru, pastaj është transformu një grup në subjekt politik, po i subjekt politik islam, është e cekur, në më thonë, islam fetar, jo subjekt politik. Në më thonë, vetëm partijën e drejtësis, edhe si partijë e drejtësis, edhe ju vetë që po thoni gjemot, edhe ju personalisht, kini pasën paragjykime shumë të mëllaja, kini lakmuën, fatë barsisht, historia ka dëshmu që unë kom pasë drejtë që ata që e kanë uzurpu ose që e kanë deviju konceptin, programin edhe platformen, e kanë pru gjendjen e partijës, vetëm pa të mbarajt lutëm, e kanë pru gjendjen e partijës edhe gjendjen e muslimonve në këtë nivel. Personalisht nuk kam mbështet për dhe nësë njëherë. Nuk thash që e keni mbështet, që keni pas para gjykime ndaj, se mjeshtrisht kanë ditën të abuzojnë me lakmin edhe me narcisoizmin e vetë edhe interesat e vetë njerëzit që e kanë marë ma vonë edhe që e kanë ohejsh partijin e drejtësisë ose subjektit. Por që përdoja është shpërbë, për thuaj se një faforme kam betë legjitimi sa përket në kodë të KQZ-s, por ka një person të tjeret janë shpëndonë në partijit e tjera, se shqipë një të? Nuk është më rëndësi partija, për mu nuk qënë pesh fare partija si partija ose subjekti ose grupimi, për mu qënë pesh kauza, një individ mundet më kone në institucion ma i fuët se këri partija. Edhe e parti mund të figuroj aty edhe 100 vjetë. Po domi që është bon, ose aktivitetit që e bon, aja është në kauzat të një individit, ose dy individ, tre, dhejtë, që nuk kanë fare faktor, ose që nuk mujnë të bëjnë asgjë, për pos të aknaqin vetë vetin që thojnë jena me një parti, ose jena dikon që figurojna si njerës të rëndësishën politikës. Edhe sot kemi disa, pëtuese një pjesë ma dhe kërësis të ISHPD-s, që janë të inkuadrua në disa partit tjera, duke thënë që dojnë ndihmojnë kauzës, por që nuk ka ndoshtë në të një rezultat. Dhe përsëri tashme ka zëra që edhe nëse do të ketë zgjedhje të reja, përsëri ka disa grupet e konservatorëve që do të ndahen në disa partit ndryshme, jo të cila dojnë hapin vetë, por dojnë bënë cilloj liste në partit të më dha. Ku do jetë Fuad Ramiqi apo nuk do t'jeni pjesë në një liste? Unë e maherë i t'ju thash që ketë këto levizion të kota dhe kretë këto i shërbejnë vetëm partive tjera ose ideologjive tjera ose kauzave tjera që i kanë parti tjera për përfitimet të tyre. Asë njëherë nuk kanë me mujtën me realizu asgjë për pos nëse kanë ambicje tyre personale për të bërë dikushi në përmes disa partive duke e këpërdorë ose keqë përdorë figurën e vetë që është musliman apo që ka drejt të bëjnë një kauzë. Nuk ka me mujtë me bo asë kushtë. Lëvizja Islame Bashkohu ka qenë subjekt ideal për të bashkuar të gjithë këto forca, po të ishin kënë të sinqerë. A i keni fëtu gjithë? Gjithë i keni fëtu, pa morë parasysh, në më thonë, kena bo ofertën, edhe vetë atributi jynë, ose vetë koncepti edhe programi jynë, ka qenë i kjartë, fetarë, palon me dyshe që të bëhet, të luhet me lojrat e politikave, ose platformave të pluralizmit politik, ose të politikave përëndimore, që neve në kanë imponu këtu. Kodi civil ka shkaktu një përplasje përsërin në një partije cila është më madhe për momentin në vend, ma djeta është më konservatorët bënda këse partije, vetëm se për bëndë të ditur që do të
largohen nga partia për shkak të mendimit të tyre që janë kundër këtij kodi civil. Si po e shihni këtë? Me ju thonë të drejtën, asnjë parti në Kosovë nuk e, për mua nuk ka një vlerë që unë ta përcjellë atë shumë. Me modesti, po e them, nuk po e them nga mendje madhësia. Sepse të gjitha partitë janë dëshmuar që kanë ardhur vetëm ekskluzivisht për ta për ta uzurpuar pushtetin edhe për të kënaqur ambicjet e tyre ose të njerëzve që janë ato. Kjo pyetje që e bëtë jo për kodin civil, do më thonë mundin me marë parasysh që 20 vjetë që është e vonume, kur ne, une personalisht edhe ne kemi paralajmru për këto gjëra, të gjithë kanë heshtur ose janë bërë pjesë e këtyne levizive. Ta shti e ka një moment kur ju ve bëni pyetje atë largohen, atë largohen. Do shta, së është sekret, më jafë thonë, unë e kam thonë para një vjeti që ata njerës duhet të bojnë grupin e vetë parlamentar aty edhe të ndahen se ka me arë një përplasje e madhe, sepse i njohë, ato parti i njohë, kam pas edhe apërsi me këtë partin që është pak ma e madhe. E njëri të dirin e dhëdhës, Albin Kurti? Personalisht e njohë, e kam njohë të shumë, kam pas apërsi me ato. Në kone e luftës? Pas luftës. Pas luftës, kur ka ardhën do më thonë nga Burgu, edhe e këm ditën që në Kosovë nuk ka hapsirë fare që të veprohet në një njërë tjetër, sepse presioni edhe tendenca e përëndimit që ta qoj një shoqëri ka një drejtim tjetër, nuk ja mundëson askoj që të realizoj individualisht ose një grup konceptin edhe interesat e veta. Dhe ju këmë thonën, ata duhet të largohen më një herë nga vetëvendosja. Kam që, do më thonë, një porosi, se një person më ka këshiluën. Edhe ka thonë, jo, se zbonë, se ndoshta mujmi na ma vonë, mi bo këto punë. Unë i këmë thonë, ma vonë, ka më konë shumë vonë. Se ma vonë, atërë do dalin që do të kenë, do më thonë, janë dëvonumë, edhe do të pësojnë nga këto që janë ta. Edhe kështu ka ndodhë zakonisht deri me tani që kanë shku, deri se në konë knasht me vetë vetin, kur i kanë shlyn nga ketë listat edhe nga ketë funksionet ose nga ketë të arriturë, atëherë kanë thonë, valla, tashti na po kthejemi se vëdo, atëherë është shumë vonë, do më thonë se gjërat po shkojnë, është një fjale e vjetër, thujnë, njerëzit nuk bënd të bohen më vonë shumë të menqur, duhen të jenë të menqur më herët. Jo më vonë, shumë që gjërë zhjithë. Pra, inkuadrimin e partit e tjera nuk është zhjithje për muslimanët. Absolutisht nuk është zhjithje. Për tuaj se në kanë traktuar tashë sa ko? Po, në nuk muj me thonën, nuk muj të përdori termin tradhti, nuk kom qepë edhe që është e dyta e treta herë që e përdori. Do me thonë, unë nuk e përdori këtë tradhti, sepse është në diçka shumë e madhe, duhet të argumentohet. Por, që janë shumë të papjekur, janë shumë politikisht të pa ngritur, do më thonë, pa eksperiencë, është dëshmu që disa herë. Edhe shumë është më rëndësishme, nuk e kanë kauz të i qojnë vlerat islame, edhe e qojtë t'ju konservatore, me një terminologi përëndimore, po ma shumë kanë interesa personale të bëhen dikushi në përmes politikës ose partisë, se sa t'i qojnë deri në fond. Sepse po t'i qojnë këto vlera, duhet sakrifis të madhe. Muslimët nuk janë të pregaditur për sakrifis. Ata janë të pregaditur për privilegje. Ata i dojnë privilegjet ma shumë. Të gjithë? Edhe kur të hasë, të gjithë, pa dyshë. 99%. Musëm që nuk bënë me generalizu të gjithë. Edhe kur hasin me një dështim, ose me një zhgënjim, atëherë mundohen të rikthehen, si të menqëm, të mavonëshëm, po ujrat kalojnë. Pra, kure thashtë të rathi, kisha përqëllim që partit ka marrë, pra musliman, ka marrë dhe klerik fetarë, ose hoxalluar me vetit duke e premtuar që do të bëjnë qështë e shamis, vetëm se jeni ju një djeni, pra duke e premtuar, edhe në fakt pastaj duke e trafuar. Për këtë u i referova kësë. Është interesant, një dukuri në Kosovë, kur ne kemi premtu shaminë, kemi dalë për shaminë edhe për gjaminë, edhe për të drejta tona, të gjithë këta na kanë luftu neve. Në thonë, muslimoni nuk i ka besu muslimoni. Interesant tash, kur na shujtën neve,
Në mbyllën, do me thonë, tash ata i aktivizojnë ato në përmes partive tjera, ma shumë kanë qeft janë shok me njerëzit që ju premtojnë, fjallë boshe, që e din që ata e din, janë më sigur që e din që s'jav realizojnë ato gjëre. Por veç që është e këni kompleksit e inferioritetit edhe ata të bëjnë të njejtë, kishe përbomi patriota e demokrate, atë dhe komptare, këtu, atëherë ata luin me kauzat e tila edhe shkojnë atë, edhe në fund thojnë valla na tradhtu. Jo, që kanë tradhtu, pare, se jo e keni ditë që ata si bojnë ato. Sepse për të fut me një parti, ose të bashkëpunojsh me një parti, për muë, për një hoqë, ose një intelektual, ose që unë vetin, edhe une, nuk muë pa ja po programin edhe pa ja po platformën. Nëse ai nuk e din, a është ajo parti e djathtë, a është e majtë, a është e qendrës, cilat janë programet ekonomike, politike. Atë, unë se di pse shkon ai. Për pos për përfitime individuale, ose të bëhet, kishe unë jam me ato, ai është ministër, është kryetar parti, edhe unë me ato dhe jam maj fort. Kështu ka ndodhë për mas të uktës edhe tashtë. Po bomi me komandantin, këto me ato, edhe tashtë jam edhe unë, vëlla unë e kam këto. Edhe unë jam tashtë i rëndësishëm, jo. Po ndrojmë tem të diskutimit, po shpresojmë për ditë më të mira për muslimanët në Kosovë. Të paktën shpresa thonë vdesa fundit, po dalim tek ajo që edhe jeni njohësi kësaj fushë çështja e sigurisë në Kosovë. Nëse nuk po gabojmë, kryeministri i Kosovës është Herat III që po e përmend që në Kosovë mund të ketë luftë. Po mua më vjen mirë që ma në fund edhe ju më keni ftuar pak a shumë diskutojmë për çështën time profesionale. Që unë jam i dëshmum në ato, edhe pse se më keni prezentu, ndoshta edhe shumë hezitojnë edhe në une, po përshfizoj se shumë njerës të ofërt musliman gjematit nuk e din që unë jam kolonel i karierës edhe që i kom kalu dy luftë edhe që i kom profesion që i kom ushtru ato. Edhe ndoshta për modestis time nuk e di, shpesh herëm kanë ndollën që shumë njerëz i kanë ngriti, i kanë lartësu që s'kanë pas fare, do të thonë dije se ashtu edhe po që keni qenë në disa media si njerëz i padyshim, ato janë media tjera, po vjen mirë që edhe ju jeni fitestar tash. Po vjen mirë që edhe ju e keni bërë këtë gjë. Unë jam kolonel i karrierës, me një eksperiencë edhe me shkollim edhe me krejt, edhe ekskluzivisht jam më i suksesshëm këtu. Unë kom kaluën një periudhë të madhe të jetës time aty ku Sicili ushtarak e ka synim final që ato që e ka në teori të bënë edhe në praktikë. Fatkeqësisht lufta është gjë më e tmerrshme që mundet më ndodhë njeriut edhe njerëzimit, por ja që edhe aty ka profesion, domethënë që duhet njeri ta bëjë ato. Në Kosovë ka një kohë që luhet me terminologjin ose me termet të qashtjet së sigurisë të mbrojtjes, të luftës, të krizave të ndryshme. Edhe nuk e di, është hera e tretë, e parë nuk e përcjelli shumë. E kom ndëgju edhe kom ledzu që ka përdoj që lufta është me mundshme në Kosovë. Besoj edhe mendoj të i njohë të rëthonët edhe të i ditë pozitën e Kosovës, cilën Kosova ndodhet, që ma tepër është retorikë politike se sa e bazuar faktikisht në situatën që jemi ne. A është një status quo edhe a ka mundësi që të eskaloj, ka pos mundësi para 10 vjetë edhe mas 10 vjetë nësat, a është e pa diskutushme se po. Sepse Kosova e ka një teritor që është përkosisht i okupuar nga ta që i mashtun nga forcat paramilitare ose forcat të ndryshme që Serbia ushtron një sovranitet të vetë ma shumë se sa Kosova që ushtron, ndoshta jo bashkë direkt që është po indirekt e ushtron. Ajo pjesë e Kosovës unë e kom vizituar personalisht vetë e kom vizituar viteve 2005-2006 ose dhe atje është ma Serbise vetë në Serbi. Ka qenë kështu gjithmonë edhe është. Është një fakt shumë i rëndësishëm se ai territor i Kosovës e ka një status që as Kosova nuk ka forcë të ushtroj sovranitet në atona, në atë pjesë, po as ajo pjesë e popullatës nuk pranon një sovranitet Kosovës, mbi ta, të pushtetit Kosovës. Edhe tashti, ndoshta medialisht ose nuk është diskutuar shumë, po gjithmonë ka pas, edhe gjatë luptës, edhe mas luptës, edhe sot ka,
ka njerëz të cilët janë të profesioneve të ushtarakëve dhe policëve, po që janë në gjendje civile, ta quajmë ashtu, po me një logistikë të qëndrueshme aty qoftë në aspektin sigurisht ju besoj, garantoj, sepse tu e dita situatë që ka edhe armatim në disa vende, që ka edhe, besoj edhe në enklava, që janë pro-sërbë, këtu me shumicë sërbe, që kanë në disa vende armatim, që në rast të një rreziku, ata të veprojnë në mënyrë profesionale, edhe të thome edhe ushtarake, po në aspektin të milicive ose paramilitarve, duke u mbështetur me një logistik të minihershme që do të kishte ardhur nga Serbia me forcat e tyre. Serbia e ka një plan, ajo vazhdimisht i bën planet se si të reagojnë në rast se do të, si pas tyre, do të rrezikohet jeta e sërbëve në pjesën veriore. Sepse ata e morin kinse një drejtë të tyre që ata duhet të ambrojnë popullin e vetë. Që realisht nuk është ajo situatë, nuk guxon të jetë, nuk do duhet të jetë, se nuk është teritori tyre. Nëse duhet të ambrojnë popullatën sërbe aty, dikush duhet të ambrojnë qeveria e Kosovës, domethënë Kosova të ambrojnë atë popullatë sërbe. Po ata i kanë skenaret e veta që e kompasonë në moti, kur që më pajtu me planin Ahtisarit, që të realizojnë Serbinë e madhe në kufit e mbrenshme me norma demokratike dhe me presione politike, duke u thirrë në të drejtën e popullit sërb të jetoj aty ku është. Edhe kanë realizu në Bosnje, në Kosovë kanë, fatkesisht e kanë ende dominimin e madh në pjesën e veriut, edhe ata në skenarin e tyne e parashohin kinse qeveria e Kosovës do ta destabilizojnë atë vend, ata do t'i aktivizojnë forcat e veta fillimisht paramilitare, kurse më vonë do t'i qojnë njësitë speciale të cilat ushtarake, të cilat janë për ndërhyrje të shpejta, të armatosur me armatime të lehta, të kampësoris, po edhe me antitonksa edhe me mjete mobile që bënë transportin deri te një mundësi e desantit me helikopter në furnizim të pjesës e tyre luftarake me armatim ose tjera gjëra. A ka Kosova kapacitet me i bo balë Serbisë, edhe pse Ministri i FSK-s Armen Meja i tha një farë forme, ishte i gatshme, se mu themi kështu që a Kosova ka kapacitete për mi bo balë Sërbis? Po realisht nëse i maten forcat Sërbis dhe Kosovës, atëherë është nuk mujna asë me supozu që mundet mi përbalu. Sërbia i ka diko 22.000 ushtar aktiv, do më thonë aktiv që i ka 30.000 forcat të sigurisë, të forcave policore të sigurisë, ka një rezervë për 50.000 ose 60.000, nuk e di, të gatshëm, ka një eksperiencë të paramilitarve që i ka të gatshëm për t'i fut në këto konflikte, edhe në qovë se shofmi numërin, Kosova mund t'i ke dikon ta qujmë me policinë 5.000, 6.000 forcat që mundet mi mobilizuen për një konflikt të minihershëm, atëherë i vjen diko 1.5 a 1.6, në hënë raporti që plus nëse shikohet armatimi që ata posedojmë, edhe na është e paleogjekshme që ta bojmë një kënaqësi që tojnë ana mujna me ju përbalu atyne. Po pozita e Kosovës që është ja mundëson Kosovës një komoditet nëse vjen deri të një konflikt që kishtë mi qenë i kontrolum, sepse konflikti nëse do të ndodhë do tjetë i kontrolum. Ekskluzivisht mund të ndodhë në Verju edhe në pjesën e shqiptarve në luginën e Preshevës. Edhe kjo konflikt do tjetë i kontrolum për pazare politike, prapë që ne mund të supozojmë që do të zhjë dhe ndryshë, në mujmë i dhonë opcionet e mija, për nuk janë të rëndësishme. Por, potenciali, kapacitetit që do të angazhohet në një konflikt, supozojmë, Kosova mundet shpet, nëse do në qeveria, të reagoj me disa forca të zgjellura, të sigurisë, të qymë të Kosovës, se nuk mund t'i quaj të mbrojtjes, sepse doktrina e FSK-s nuk është në nivelin e mbrojtjes, atëherë mund të reagoj me një komponent të njerëzve të cilët e kanë
kryni luft e kanë një eksperiencë, janë të gatshëm, kanë dioni, mund me rezistu, me duke përdorë edhe taktika ose strategji ushtarake që mund me rezistu e në vënë një balans për ta. Kurse si PSK-ja, si PSK-ja nuk ka kapacitete që tjetë në gjendje të lufte e kyqur, sigur se është tash me kompleksitetin e vetë. Kurse një luft, nëse mund të ketë një luft e kontroluar për pazarët politike, mund të jetë një fillim i një konflikti të ri në Ballkan, me qenë se dhe kjo është përfolur në disa media që... Po, unë mendoj që pikat matë nxehta në Ballkan janë Bosna dhe Malizi, mund të quajmë edhe Maqedonia, sisa Kosova. Të thomë sinqerisht, mendimi im është personal, sepse Kosova ende është dikon trajtohet në rezolutën 1244, janë forcat e kforit, janë interesat, do më thonë, është sistemi pak ma ndryshe. Se sa i tjere. Kurse mendoj që ma tepër rreziku ekziston në Bosnë, në Malzi edhe në Maqedoni, sepse Serbia don të realizon këtë konceptin e vetë, edhe në Malzi që e ka një popullat, besa mbi 35% duket, 33-35%, edhe pretendon një pjesë të Maqedonisë, mendoj që atje ma shpejt mundet me ra. Po ndoshtë është edhe koncepti global, sepse ta zhvillimet globale edhe ndryshimi hartës geopolitike në botë prej luftës në Rusi, interesave ekonomike që i ka Amerika dhe perëndimi në botë, është u bo një rrështim. Nëse i kthehemi pak historisë ma heret, unë e këmë thonë edhe para një 15 vjetë, 20 vjetë që në debate që pa u zhjedhë në Ballkan çështja shqiptare, sërbe dhe kroate, nuk do të ketë një rahati. Si do të zhjedhët atje varet pi aspiratave të forteve që janë në skenën politike, besoj që ma mirë është për shqiptarët që të bëhet një prerje e dhimshme edhe të zgjidhet çështja kombëtare edhe në Ballkan e shqiptarëve, sesa të marrin një status quo. Sepse kur jemi te koncepti i sigurisë, na nganjëherë ngatrojmë. Na thojmë, shpesh përdorim këtu siguria kombëtare. Ne kemi sigurinë shtetërore në Kosovë. Kur thojmë siguria kombëtare është pak si term më i gjerë. Kur thojmë në botë luhet tash në kohët e fundit po luhet me një terminologji, thonë siguria individuale është mbi sigurinë e tjerë. Edhe tash mbaret nga drejtimet strategjike që i kanë forcat e mëlloja, edhe ne të jena në fat që të rreshtohemi në ato, po gjithsesi më më shumë mbrengos, domethënë në Kosovë që nuk ka asnjë koncept, asnjë doktrinë, asnjë qeverie të mirë fillt edhe të shfrytëzimit potencialit të ekzistues për ta bënë një forcë të mbrojtëse, do të thonë një ushtri të mirë fillt, me në bazë të potencialit edhe pozitës gjeografike edhe krejt ato potencialet ekonomik popullatës që janë ato standardet, që në të ardhmen të jetë e gatshme që të veprojë pa marrë parasysh nëse do të jetë këtu një forcë tjetër ose jo. Sepse ka me pas problem nëse Kosova vjen me një status tjetër, prap duhet 20 vjetë të ngritë një forcë me një doktrinë të mirëfil të mbrojtjes, jo të aspektit të sigurisë në bashkëpunim me partnerët strategjik që kanë interesat të tyre këto. Lufta mes Rusisë dhe Ukrajinës, me një farë forme, i ka rinjall disa qeveri që të shofin forcën e tyre se përket kufinjëve, si dëmës shtetet që i kanë afer Ukrajinën, edhe në këtë rast pra për përmende që edhe Balkani mund të përreket në një form nga ndikimi rës? Po tashti, kur ndodhë një konflikt tjetër, atëherë pa dyshim që shikohen pozitat geostrategjike në rajonat në cilën zhvillohet. Shikojnë aleatet të tyre të mëndshme, ndikimi tyre, besan, ose aspekti i diverzantimit, do më thonë ndikimit që të zhvendoset vëmendja dikon për të alecuar atyne edhe agresionin, ose t'i bënd pak ma pak të pa fajshëm të ndikojnë. Balkani gjithmonë ka qenë e ashtë dhe do t'jetë vatër e mundshme potenciale për gjvendosin e vëmendjes edhe zhvillimin e konflikteve. Ta është i më këthuj në historinë e më hershme,
nuk mund me thonë se në Ukrainë kanë pretendime, ndoshta nuk guxojnë për shkak rallitjes sot me qenë nga perëndimi, po pretendime për territore ka edhe Polonia, edhe Hungaria, edhe Rumania, edhe Rusia, do të thonë nuk është Rusia e vetme që ka pretendime aty. Do të thonë nëse kthehemi në retrospektiv, atëherë do të ishte një grabitje e Ukrainës nga fqinte e saj në momentin e duhur. Nëse ndodh deri te një shpërbërje e asaj. Por duke pas parasysh që NATO është forcu, padyshim që është forcu forcë kryesore në botë, i ka interesat e veta, e kontrollon pjesën më të madhe të sferës, të kësaj sferës gjeografike prej Rusisë e këtej, a është e qëllimshme, a është e qëllimshme, a ka ndonjë interes qaqë të rëndësishëm në Ukrajinë, NATO, asko, është problem të definojmë, sepse i ka këtë pjesë tjera, i ka edhe prej Polonisë, shtetet Baltike, këtë i ka nën kontrolin e vetë, deri te Turqia e poshtë. Si do të shkon situata, ose a do të ketë, as do të ketë luftë në Balkan, unë nuk mund të parashohë, sinqerisht, në më thonë, a ka argumente, a ka shkak të me pas, ka. Rëshimi i Serbisë për krahë Rusisë? Po nuk është asgjë e re, do më thonë në Evropë janë njoftë aleatet e Rusisë gjithmonë, do më thonë ka qenë Serbia, ka qenë edhe Franca, edhe është një pjesë e madhe që me politikat e saja, ndoshta jo direkte, indirekte, është aleonë, edhe nuk prishin këto aleonëca shumë shpejt. Edhe qëndrimi i Serbisë, edhe pro-Rusisë, edhe me Evropën, është një tendencë që ta kopjoj ish Jugoslavijë në Serbia dhe na i thojme të merë edhe prej njonit edhe për tjetit, tjetë mirë edhe me njonin edhe me tjetër, a do të ketë sukses, nuk e di, por unë e besoj që nuk duhet, Evropa nuk duhet me toleruën këtë gjendje që e ka Serbia, që tjetë haptas me Rusinë, ju e patë në këshillin e sigurimit para disa dite u bo një presidant që nuk reagoj as kur zyrtarisht, dulen me disa deklarata, do më nga Evropa, por në zemrën e Kombeve të Bashkuara në nënshkru marveshën mes Rusijës dhe Serbisë. Serbia një pjesë të madhe të armatimit e merë nga Rusia, edhe pse i ka prodhimet e veta që odhështu e avancu industrinë e vetë prodhuse në armatim, por një pjesë të madhe e merë edhe nga Rusia, edhe nuk është ajo ndonjë një sekreti madhe. Po edhe e furnizon, momentalisht në për kanalet ndryshme edhe Rusinë me disa gjëra që asajna i nevojite në këtë krizë. Lufta mes Rusisë dhe Ukrajinës, pra bërjet vetën se përket krizës globale, më një faformë si të mos në Europa dhe Balkani, por përshofëmi një ndërmjetësim dhe një ndikim të fuqishëm të Turqisë, në krasim do shtë atë mos interesit të tjere, por Turqia ka një interesim më të madhë edhe bërë një loj marveshës e përket edhe dritrave. Si e shqip një ndikimin e Turk në këtë rast se përket luftës Rusi-Ukrajin, por edhe në Balkan është duke u vazhdu të rritë edhe në tutje. 2008-ën e këm pas një më kënë iftumë në Istanbul me një konferencë ndërkombëtare edhe e këm pas një temë për politikat e sigurisë të Balkanit. Edhe në pjallin e fundit e kom thonë një pjalli, kom thonë, Turqia enda e ka miletin e vetë në Balkan, po Balkani nuk e ka Turqia. Që i bje? Edhe më duke në ma shumë ju kalon për shtypi kjo pjallia, sepse ato që i kom prezentua. Që i bje që realisht Turqia ma shumë është garantuese e Balkanit, sidomos Shqipërisë, Kosovës, Bosnës, se sa që është realisht prezent në Balkan në aspektin e sigurisë edhe mbrojtjes. Ma shumë është ndoshta ekonomikisht për përfitime financiare, por kështu jo. Kurse Turqia strategjin jetike e ka edhe e zbaton në pjesën e Euroazisë. Dhe më thonë, prej vendeve
turkmene, t'i quajmë ashtu, Azerbejxhan, Turkmenistan, Kazakistan, krejt këto gjëra, që ajo atje të ketë ndikimin më të madh edhe atje të jetë e shtrirë sa më shumë të qoftë edhe në aspektin e rikthimit të historisë të formimit të perandorisë osmane, jo në një neo-osmanizm, por në një miqësi, në një partneritet edhe ekonomik, edhe politik, edhe ushtarak, se sa që e ka nga Ballkani. Edhe pozita e Turqisë momentale dhe zhvillimi në kohët e fundit të industrisë ushtarake vetanake, se ka qenë e varur shumë nga të huajt, e ja ka dhonë një mundësi që Turqia të luajë një rol të rëndësishëm për stabilitet edhe paqe në atë pjesë. Edhe jo rastësisht ajo ka bashkëpunim edhe me Rusinë, edhe me Ukrainën, sepse tash ata i përdorin dronat që 2016-ën Turqia e ka hapë një pjesë të prodhimit të dronave të tyre, që janë tregu më efikas, edhe e kanë ngrit nivelin e luftës me një nivel të lartë, do më thonë, të përdorimit të sistemeve të luftës bashkohore elektronike. Edhe ja ka mundësu që tjetë, po edhe pozita edhe autoriteti presidentit Turk Erdogan e ka bon që ai tjetë në këtë moment në pozitë që Turqia të del faktor, se është faktor regional. Turqia është pa dyshim faktor regional, edhe ushtarak, jo veç politik edhe ekonomik. E ka bon pozita geografike dvetën? Thash pozita geografike edhe zhvillimet e fundit që është rikthy Turqia ka partneriteti edhe që poqa edhe bashkëpunimi me këto shtetet e kanë forcu edhe zhvillimi industrisë vetanake e ka pru në një pozit që ajo të ketë ndikim në rajon. Edhe autoriteti personal ka njerë është majë rëndësishëm se shumë qka, ndoshta, ja ka mundësu që të ketë pozit të favorshme edhe mundet të përfiton Turqia nga kjo situatë shumë në konceptin e faktorizimit si forcë respektabile botnore, jo vetëm rajonore. Vazhdimisht është thënë dhe thua tutje që Turqia nuk po investon në Kosovë, pra ka një pjesë të këforin në Prizren, por nuk është atë shumë prezente në aspektin e sigurisë si që the dhe të në Balkan, më shumë në atë financiar në disa projekte cilat disa media po e quen dhe thëtë mësë ndërtoni gjami, për ndërtoni fabrika. Po tash kjo është retorikë, mësë ndërtoni gjamia, ndërtoni fabrika, është një retorikë që dojnë të përdorin njerëzit që vazhdimisht janë konë të ushqyër nga urrejtja ndaj muslimanve, ndaj toqve, ndaj osmanve, ma shumë nuk mujë me thonë ndaj toqve tash, se Turqia është pak ndryshe, është bo një propagandë shumë e madhe, është mësu nga historia ateiste, do më thonë, nga slave, slavë ortodokse, edhe është një trashëgimi, ata me njëherë kanë kaluen me një pozitë njerëzve shumë neoliberal, pro-perendimor, edhe dëshira tyre të veshën me petkun e njerëzve të kishët perendimit, e bojnë një situatë të tjilë që mos ndërtoni gjami ndërë. Realisht, po t'i qesmin letër, edhe duhet të bëhet kjo punë, kishte me mu dëshmu që shumë ma pak ka pas investime për ndërtime gjamia, se sa që ka pas investime nga përendimi për propagimin e anti-islamizmit. Me thonë me këtë fjallë, shumë shkurt. Së përdu me thonë në përmes OJQ-ve, në përmes edhe këtyne ligjeve që jonë krejt anti-tradicionale të namus, thonë ma shumë këto që ne folëm pak ma heret e kanë botë. Është e vërtet që ka pos probleme për me investu. Nuk u konë njëjtë situata e Kosovës, statusi sajnë në 2024, tash që e ka statusin e vetë, nuk është njëjtë
Edhe nuk lejohet njëjtë investohet, ta thom, prej Turqisë, ose sikurse edhe prej Amerikës, ose Francës, ose Gjermanisë. Janë disa standarde që nuk bëhen të publike, por nëse do të kishte një investim prej Turqisë këto për 5 miliarde, sigurisht që do të lajmërohet perëndime, do të kadaj se do të na rrezikon neve se interesi jonë është këtu. Njerëzit nuk i shohin këto finesa, ndoshta janë finesa, por janë shumë të rëndësishme. Që në bazë të investimeve, atëherë fillon edhe një situatë ndryshe. Mund ta quaj atë unë kur debatoj ka njerë kështu në rrethën e ngusht, mund të quj që Balkoni është interes më shumë i Gjermunisë momentalisht, edhe i Amerikës, se sa i Turqisë, edhe po tenton të Turqia të hinte më shumë këto, se sa lehe, atëherë ata kishin me reagu ndoshta edhe ndryshe. Sepse situata është e tillë që prezenca e perëndimit edhe statusi jo final i Kosovës e mundëson një kujdes rreth këtyne gjërave. Po, pajtohem edhe aty që ka pas edhe hapsirë edhe mundësi që të investohet edhe ma shumë në Kosovë, edhe duhet të investohet ma shumë në Kosovë. Mos thom në aspektin human, po mos këshyret veç fitimi kështu i pasër, po të bëhet një urë lidhë se edhe në aspektin e industrisë, edhe zhvillimit, jo vetëm të shitë blerjeve këtyne gjërave. Ndëruar, falënderit shumë, i që knasi. Falënderit juve. Shikoj të ndëruar kaq për këtë pjesë të tretë dhe për këtë emision për sot, deri takimin tonë të radhës, mirëmbrëmje.